Si pyetën njëri tjetrit, çka nëse, sepse Lista Serbe në të kalumen ka hyrë në qeveri dhe në kontekst të asaj ka arrit qëllime politike të hynë në qeveri, të marrë pjesë borde, të arrit pra politikat. Po jo s'ka hy, po ti ja ke njohët atë drejt, o koleg. O, drejtat e tyre, prej smokës e drejtë kjo jemi gjithë për mu rujt e mu mbrojt. E, po çka po do? Listën serbe edhe minoritetin serb mos mi përzi. O, na? Mos mi përzi. Po qa ta kanë qëllu? Po, dëgjom. Qa ta kanë qëllu? Një, dikush ban gabim do të më fluturuaj, ai nuk Po s'mund ti si politikan me Po na fluturu duhet një gjykata. tregu që O koleg, ky arbitrarizëm dogmatik po ashtu. Ane, O, pra, koleg. ane, po Mos ka s'po mundësi as me që të shpreh mendim. Jo politika nuk mundet me Beni, tu kërkon me fluturu. Beni, S'mundet. Qartë. Tre Nëse sekonda, ha, lista frymarrje. serbe Na jemi shtet ligjor, falve. Nëse lista serbe nuk ofrohet me një qeveri, çdo instrument bllokues ka me ta lujt në kuvendin në Republikës Kosovës. Po, Po jo se jemi shtet That's it. kushtetues, o Ha, po, dëgjom, cilën kushtetutë je ty fol, që thotë që për çdo pengesë të vogël do të mu blloku dhe me shku me pyet gjykatën Po shumica ka blloku o koleg, jo pakica. Jo se ka Pakica ka e propozu kandidatin e vet, o ta lumsha. Edhe janë dalë për jashtë për short. Edhe ka bo shkelje dimole. 6 muaj e keni blloku mo, e çka po flet ashtu? U vëlloj edhe 700 se se kisha votu listën serbe asu kur. Hiç. Po kjo nacionalizëm për Banjsko, a provoj terrorizëm, nuk janë ata. Ata nuk janë. Është ndrym, është ndrym. Ata nuk Në përfaqësojnë. shtetin ligjor Është drejt, kushtetues legjitime. qëndrim nacionalist edhe thirrje në arbitrarizëm politik me e përjashtu një subjekt kushtetues. Kush nuk po e përjashton? Po, ata Veç janë- po du me dhënë votën tem. Jo, nëse vetë përjashtu atë flasim këtë ditë. Në kryetari i gjykatës Mos e kapni me mua me trenorin, lutem, se unë vetëm pyetje po bëj. Nëse ke qenë në kryetari i gjykatës kushtetuese, antar i gjykatës kushtetuese, kush ta jep të drejtën ti tash jashtë sistemit me bë gjyqësi publike, me thonë gjykata kushtetuese tradhti kombëtare, tradhti shtetërore. Ma beso more. Ka thirrje në rritje. Një profesor ka të kriziur. Nxirreni një herë, nxirreni edhe një herë se ishte e bukur. Durim, qetësi dhe vigjilencë. Ta she populli Le ta Kosovës presim tekstin në Çka ka votu? Ka votu enverizmin me rikthy Bashkë Kosovë, ka pyet se stalinizmin, me që kjo lëvizje pro-ruse, pasha tokë e qiell. Se me flamur Shqipërisë. Që kjo është ndikimi Ato nuk e rus, kuptova, që ato. kjo ndikimi rus në rajon. Ju betohem me emrin tam. Ma lidhni drejt për drejt profesorin. Qitni kundër argumentet ju. Po vdes nga kurreshtja ta di pse flamuri kuqezim prapavi. Do të thotë Apo këtë dhe nuk po po. Kosovë, edhe po kushtetuat në Kosovë, s'me me merr. E mbrojnë kushtetutën e Kosovës me flamur. Me flamur shqiptar. Flamurin e shqiptarëve, po pse? Edhe mund të jetë çka e bini. Kush Republika.